një shfaqje drejtësisht interesante me në fokus rikthimin, emocionet dhe të gjithë përjetimet, duke sjell jo vetëm përjetime individuale, por edhe emocionet e gjithëve bashkë të në një shfaqje të vetme. Po. Atëherë unë kam qenë 10 vjet fakt në Vlorë, në Zvornec, në një koncert fantastik të miku tim, një muzikator shumë i talentuar që ka mbaruar në Itali, Ulon Naçi, përsëri ai na mlodhi me muzikën e tij. Dhe jo vetëm, sepse kërë fjalla ishte muzika e Ulon Naçit edhe solistët kryesor, të themi Aleksandros Mehmetaj, në aktor, dhe tekstet, teksti i shkruar nga ai vetë, më thënë shumë emocionus, me momente ku njëriu përlotet, kujtime shumë të bukurat, interpretuara mënyrë të magjishme nga Aleksandros, pastaj pjesa e baletit me balerinin Erik Nuhu, edhe mund të them që ishte u bashkuan përveç muzikës, fjalës, aktrimit, baletit, duhet falenderoj edhe publikun, sepse publiku është ai që i vë ato pikat mbi përsa i përket magjisë artistike. Sinqerisht kishte momente që edhe pak për loti, edhe shumë emocionuese. Duhet të falenderoj Ulon Naçin, se ai është miku im më i afërt edhe që më ka vlerësuar shumë. Falenderoj publikun, falenderoj gjithë miqtë e mi muzikant, Aleksandros Mehmetaj dhe Erik Nuhu. Faleminderit. Kërna se na vlon, a ta nafte i proti shufo rasu mja shkini e dosti poli, a i anamnisis për shu irthane, ti simeni gja sena ono afto? Για μένα πραγματικά είναι τιμή που είμαι στην Αυλούνα για πρώτη φορά. Σημαίνει πολλά πράγματα. Σημαίνει ότι ανθίζει τέχνη πρώτα απ' όλα στην Ελλάδα, στην Αλβανία, sorry, και πάνω απ' όλα στην Αυλούνα, που έχει μείνει έτσι λίγο πίσω. Οπότε κάτι ξεκινάει, κάτι ανθίζει. Αυτό έχω να πω. Ήτανε, από μέσα μου νιώθα μεγάλη χαρά, γιατί χορεύω στον κόσμο της Αυλώνας, έτσι. Και πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος που και οι συνάδελφοί μου, αλλά και εγώ, μπορούσαμε να σας δώσουμε κάτι πανέμορφο. Νομίζω ότι θα ξαναγυρίσεις στην Αυλώνα ή στην Αλβανία ξανά. Πιστεύεις ότι μπορείς να ξαναγυρίσεις, να κάνεις κάτι, να κάνεις project, δεν ξέρω. Θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο, όπως και το σημερινό. Βέβαια θα έχουμε και άλλα, έτσι σας προετοιμάζω, έχουμε και άλλα, όπως σας είπα και πριν, ανθίζει κάτι, οπότε όταν ανθίζει κάτι σημαίνει ότι θα έχει συνέχεια. Να είστε καλά. Ishte rikthim i jotë në qytet, edhe kësaj herë në një skenë, cili ishte përjetimi? Jam kthyer këtu tani, po nuk është e parë që kthehem këtu. Herën e parë që jam kthyer është kur isha 7 vjeç, gjinerëskerën e 4. Po tani mua më pëlqen gjithmonë të kthehem këtu, është çik si ta shpjegoj. Ndjena një gjë brenda trupit, sikur më qarkullon gjaku në mënyrë ndryshe. Nuk di ta shpjegoj, është një gjë që e kam këtu brenda në stomake, prandaj çdo herë që kthehem këtu është çiksi magji, kupton? Çat interpretimet ishte pavarësisht faktit që ke ikur shumë herët në Itali, është shumë shqiptar, shumë blonjat. Çfarë të bën ta mbash kaq shumë gjallë nacionalizmin brenda vetes? Mendoj mënyra se si kam edukuar prindrit. Nuk e di, është një pjesë e shpirtit tim që nuk është një gjë racionale. Në këto ditë unë kam qenë me financatën time këtu, ajo më thoshte, unë tani kam kuptuar shumë gjëra dite. Thotë unë tani të njoh më mirë, tani që kemi qenë në Shqipëri bashkë. Nuk e di, është e kam brenda, jam i shpërndar në mes. Është një pjesë ime që është vlonjate, vlonjate do rritë gjithmonë. Në fakt ishte, le të themi, një kompleksitet gjëra që sollon të tërën. Ishte muzika e Aulonit, ishte interpretimi i yt, ishte interpretimi i balerinit i cili vinte nga një tjetër kulturë pavarësisht se shqiptar. I gjithë bashkimi këtyre komponentëve, mendon që e solli në formulë magjike të gjitha ato që doni të sillni te publiku sot? Shpresoj, po, këtë duhet ma thuash ti. Jo, bishaka, po, punuam shumë mirë, çunat muzikantët bën një punë
të papashme, kam kaluar 4 ditë të fundit, 18 orë në ditë duke provuar, kemi bërë punë shumë të mire, faleminderit Neritanit e Oloni që kanë bërë, si duhet, drejtuar gjithë operacionin. Prandaj, il merito nuk është shumë jemi, po është ja Oloni të Neritanit, unë jam vetëm një element, bëjtimen vetëm. Në fakt ishte një shfaqje e mirë organizuar dhe mirë menduar me një sër komponentësh të cilën e bën atë të veçantë. Pse mendua ta sillnit kështu? Kjo shfaqje ka lindur një ide përbashkët së bashku me kompozitorin Aulon Naçi dhe e kemi sjellë në këtë vend i cili është shumë domethënës për ne sepse ky është një vend i të parëve tan. Dhe ideja e spektaklit ishte rikthimi tek origjina. Të gjithë ata që kanë marrë pjesë, të gjithë artistët që kanë marrë pjesë sot këtu, kanë bërë një rikthim në hapat e tyre të parë, po themi, sepse të gjithë janë të lindur në Vlorë dhe për arsye të ndryshme kanë emigruar apo jetojnë në Gjetkë dhe janë mbledhur për të realizuar këtë shfaqje. Dhe tema ka qenë tema e rikthimit. Për dhe sjell të gjithë këtë, kujt ishte ideja dhe le të themi detajet dhe komponentët e shfaqjes. Në fakt ideja lindi që nga aktiviteti paraardhës në këtë vend, i cili ishte Princi i vogël me aktoren e minjor Ylka Mujo, të cilën e shoqërova me muzikët e mia në piano vjet në të njëjtën periudhë. Dhe ishte ideja për të risjell diçka ndryshe, po pa humbur idenë e monologut e aktrimit. Dhe duke u njohur rastësisht me Aleksandros Mehmetaj, i cili është një aktor me të vërtet brillant që jeton në Itali, i cili ka lindur në Vlorë, lind ideja për të bërë një monolog, të cilin ai e krijoi Enkas për këtë ditë, së bashku me muzikantët dhe muzikët e mia, dhe për më tepër ju shtua dhe një brillant tjetër për sa i përket artit të koreografisë dhe kërcimit, siç është Erik Nur. Dhe ishte një spektakël i cili përfshinte të gjitha sferat e artit, muzikë, teatr edhe balet. Rikthimi. Rikthimi sepse që të gjithë ne, përfshirë dhe mua, jemi të diplomuar ose të cilët kemi bërë një jetë jashtë vendit ku jetojmë dhe jemi rikthyer. Në rastin konkret unë jam rikthyer prej 4-5 vitesh dhe zhvilloj aktivitetin tim profesional në Shqipëri, duke dhënë kontributin në vendin tim, por gjithashtu duke mbajtur lidhjet edhe me jashtë. Dhe kjo më bën akoma më të komunikush me të gjithë talentet të cilët zhvillojnë aktivitetin e tyre si në Itali dhe në Greqi në rastin konkret me dy elementët kryesor të kësaj shfaqje. Dhe pikërisht fakti, po të vëmë re, ata janë persona të cilët kanë një nështetësi tjetër dhe kanë vite që jetojnë andej, ndoshta dhe shqipe nuk e flasin shumë mirë, po janë shumë të lidhur me identitetin e tyre dhe me rrënjët e tyre, aq më tepër sa që të dy e quajnë Shqipërinë nëna e tyre. Dhe pikërisht tema e këtij monologu ishin nëna dhe femrat shqiptare, të sillnë një aspekt sa dramatik dhe humoristik.
Aleksandros Memetaj. Jam një shqiptar që është rritur në Itali. O, un italiano che è nato a Valona. Non lo so, fate voi, per me è indifferente. A me piace definirmi figlio del mare. Sì, non è una tragedia prendere un 6 a scuola, può capitare, no? In Italia c'è gente che si sente pure figa se prende 6. Ecco, quando a me... istituzioni insieme. L'organizzazione del Consolato Generale d'Italia a Valona è urgente, lo ha chiamato a Tirana e quindi si scusa e ci saluta e ci auguro che ha lavorato alla riuscita di questa serata. Speriamo alla riuscita di questa serata. È una squadra fatta. Seguiamo tutti quello che è il fil rouge della serata. Vi auguro una splendida serata e passo la parola ad Aun Lornaci. Mirëmbrëma të gjithëve, nuk po zgjidh të vlorës. Po ashtu bëhet fjalë sot për një artist i cili pas shumë ne por vjen si monolog apo pak teatra in se. Tanto, quello dei tuoi stessi figli.